me hymë me mu, për në kësha tonë me dalë ma mirë me hymë me anjezën, se po ftyrën tamë, pa ftyrë, hajde anjezë, për që e orti sëtë? Këtë të marë me furë vitë për ty. Me mua? Laj, shumë gabim të këtë. Qëraj qësh zgërdhinja dhe qërë atje. Zonja dhe zëtëri Milaj Mizeka, opinionisti, zyrtari, pari, Big Brother VIP Kosova, dhe nga bëhet qefi shumë që sot është edhe në Kosova Today, këna si të të kemi, dhe mirë se i bashkangjitesh klanit e veç ati Big Brother. Shumë falim. Opinionet e para veç i dhe, për shka ju bindi me qenë opinionist këtë edicion Big Brother? Shikot, dore në zamër, gjenerata ime, shuk të mi, unë në gjithmonë fulli me referenca, Fadil Beka është mjek shumë i njërë, që ka qenë në Kosovë i luftes, doktor Skender Kaboshi, unë kam qenë tri gjimnaze, edhe din të gjithë që jo morë me teater, këmë bon humor, edhe këmë knu ma mirë se Ilir Shaqiri. Ma mirë se Ilir Shaqiri? Po, e kini vedo e postova bashkë djetë të i knu në dorsme në djollit Adem Jasharit me Ilirin në bas lufte, kështu që edhe jashtë kam qëndru gjithmonë 90% jëmë konë në artë, e në kulturë, 10% dhe më thonë jëmë konë në gazetarie dhe në politikë. Unë në gazetarie njofë zhonëre në intervistës edhe gazetarie në hullumtuse, dhe më thonë të dy gjona, dhe oferta më ka pëlqy, edhe vjetë jemi konë kështu në bisedime, po s'kam qenë bashkë i përgaditun. Si vjetë ma shumë zara. Në mendoj që Big Brother është një spektakel anti-stres, dhe njerëzit të shikojnë për arsye se dojnë mjë ikë këtyre debateve, ju në bo debatet si pornografi e fleqt, ku të nërësh debat, dhe për thotin e keqt njëjtat tema. Që se më lejo një 30 sekunda, do mjav të regu edhe një diçka, që javë kam thonë dhe në Shqipëri, po e thajmë edhe këtu publikisht. Në radio-televizion në Suedis, kemi posë një personi cili ka morë rogë mujore, me thirë me kontaktu me televizionin nëmër 4, televizionin nëmër 3, ato që kanë qenë krysuret, edhe i kanë pytë, qëfar teme keni sante? Ata kanë thutë do flasim për vërshimet, në mënyrë që asë një televizion mësë me posë një të në temë. Të natë njëjtat. Jo, amëshe qitë panel e ki nesër, dikën tjetër. Vesh është Milaj Mizeka i kinës. Amëshojë të njëzë. Kërë në përkërë shqipi gjenë që na prodojnë të tjerët e bëjnë reprizën nesër. Masit kërë tema, e vërdet. Më lejot, lute, Milaj Mizeka. Qënë këni kari kuar ju dësat. A njëzë akume ti një, Gnaci. Amëshe që vishke nisme, shpëndohat energjinë e madhe që dhe pritë të zyrtarizimit e emrit në Big Brother dhe njëve nga bëhet qefi që sot jenë në Klan Kosova në shpinë tonë. Opinionet janë të ndryshme, për shembull Anjeza ka qenë promeje, vjera ime më ka sho. Ajde të prezentojmë bashkë krejt tata që i kemi në këtë panel, Anjeza Gubetini, këna si të kemi në program. Faleminderit shumë që i këtu natyrisht, më pas dhona japësh edhe mendimin për Milajimin. Gjithashtu miftari Zeni Ullau, këna si, faleminderit që i këtu. Në Elin Drejt për Drejt, Redion Shtylla, gazetar, këna si të kemi në program inderuar. Faleminderit. Faleminderit ju për ftesën. Dhe Gjuliana Nura, ish banore Big Brother VIP Kosova, që pot ishit e dita. Po në pëcu, na. O në këtë shpër një artiste tjetër dhëtë më shumë kamë, ka dhe Gjuli. Ajo drenicoke e moderuar në filmjant. Dhe me të vërtetë më betë me rakë, që ju të dysë jeni në një edicion. Se aty dhe bëhej nami, Gjuli. E ki këtë përshtypje? O, drejt që i vëndhin të hangë këto, Gjuli. Zërë një lutë e regjia. Nuk e të gjuam, regjia, nuk po e të gjojmë Gjulien. Apo në të gjohet? E ta shë jemi mirë, Gjulie. Si do të kështë paramenduar Big Brother me, si kur ta kështë opinionist Milaj Mizekën, a do të nëzirë të më të mirë nga ty, apo qka? Mas pari përshëndetje Klan Kosova, përshëndetje Kosovë, përshëndetje ju që jeni praniqëm atje edhe Milajem, ty të kam familjes, qa me bo që nuk mullu më Më ngritë me njëve tjetër, na vetëm, bra pa skene, se flasëm broq, a qa flasëm skene, së tjetër gjë. O Gjullin, ndre që atë sanin, afroje ma ofër goje se s'po dëgjohesh. Jo, komente. Jo, ka fjallin për telefonin. Telefonin për në ndrenic, na e kena një fjalla ka asish në i san, që i bja na ke flajt, a je mirë. Gjullin, s'po dëgjohesh mirë, afroje telefonin ofër.
Më vjen keq se edhe cualiteti në fotografisë nuk e ka më smirë. Rjeti dop. Vret që ke punu në zonat luftës, më njëherë vren këto detaje teknike, zotëri. Okej, deri sa ta sistemojmë Gjulien, Aniza, se ke prit emrin e Blenzikës? Realisht e kom prit shumë mirë, edhe po pres që Big Brother me fillu me këtë energji si filloj edhe kjo emision sot. Realisht edhe publiku i gjerë mendoj që e kam prit kogja mirë, se për një me kemi nevoj për energji pozitive, qesharake, diçka ma fëne, kështu që po presim me fillu Big Brother në me pasë, qka po nësi dhe rësi Milaim Zeka. Okej, Mihtar? Unë mënoj që me pjesmarjën e Milaim Zekës në si opinionisti Big Brother, po besoj që kam e kon një show shumë anryshe, se që jena mësu me po në Big. Zakonisht kemi pas opinionista që kanë qenë një farforme shumë serios në ato që kanë thonë, nuk kanë mujtë me përqu qash mirë të banor të mrena. Po besoj që me humorin që e ko Milaimi, kam i dit me përqu edhe të banor tjirë, edhe pse dyshoj shumë që banor të mrena nuk kanë me marë shumë përkesh edhe na i koment shtejës që mundet me dhonë Milaimi. Për ato që duhet cenzuruar e ki fjallin? Po, edhe për ato se zakonisht këta VIP tonë shitën e për televizione shumë moralista, në fakt të mrapa kamera, s'lojnë dzejtë pa full, po para ekranit munohen me rujtë vetër. E kështu, Milaim e ka të thë drejtë për drejtë, nuk i intereson a është në televizion, a ku gjindë. Mas kamera është të majtë qëtë. Mas kamera po. Kështu që besoj që ka me qenë një super show kjo me Milaimin. Por kjo lajmë mori buje dhe në Shqiprire, djënë. A realisht, dhe në i poshë disa për tale që kanë shrujtë. Si e po ti? Pse është ka që doshur Milaimi dhe a me ndonë se pikërështë prezenca në treg do të bëjë që do të përshim komplet tregu në shqiptarë? Fillimisht të kjeroj një sezon të mbarë, edhe pse jam i çuditur kur pash emrin e Zotit Zeka, sepse a i është prejur që në Big Brother jam personaje që nuk janë VIP-a, pra e ka konsideruar formatin e Big Brother jo në nivelin e ti, dhe kur u zyrtarizua emri ti në beta, për sigurisht si që aji u shprej që zerot... Ta kemi, këto e kemi, këto e kemi. Sigurisht që do të ketë një dinamik tjetër Big Brother këtë vit me Zotin Zeka, sepse i kemi parë që aji është i lirë për të shprejo, por kjo liri sigurisht që do të ndikojt edhe të këbanorët, sepse ata informacion të vetëm do të ketë opinionit që do marrin nga studio, por nuk e di, letë themi që do të jetë një... një opinionist jo i parë në ekranet tona, deri nëse nuk do të preki në pikat personalit të banorve që do t'jenë në këtë edicion. Okej. A do t'i ruash nga pikat personalit? O, po njerë, fillimisht një replik për atë që pa për nivelin. Ja, po, atë do i përgjigjem, po, shikoni, une kur kam fillu emisionin e parë, në base ashtë besoj që ju ka besu një gazetarit Kosovës të Top Channel, Top News, kam bo një farloj revolucioni dhe ka qenë befasi për menajmentin, se ata kanë mendu që Milaimi analist shumë agresiv, si do e moderoj emisionin. Dhe e kam moderu 100% kontra asoj që jam si analist, pës e dëgjoj, që ju përgëzoj ju dëve, se më të vërtet po e them publikisht, që pak moderator ki në Kosovë e gati heq në Shqipëri, cilë të pysin dhe dëgjojnë, nuk i dëgjojnë musafirët. Dhe përgjigjet gjeniale nga musafirët vinë gjithmonë nga pytjet e thjeshta e shumë të shkurtra. Unë kam thonë që shumë njerëz të cilët futen në Big Brother janë anonimusa, si një asë mahala vetë, asë lifte, po Bigu nga njëherë, po Bigu të banë... E ka fuqin. Të banë të njofshëm. Unë për vetën time, mendoj që unë nuk jam VIP. Dhe njerëzit nuk duhet mendojnë që të banë VIP Big Brotheri, duhet një punë kolosale me të banë VIP. Edhe përgjigja ime është kjo që në gjonat personale nuk i ndërhyj as vajzave të minja. E lemo banorve të Bigut. Jo mësu me gjona që unë i kam 4 vojza, i respektoj maksimalisht, kanë full vojzat e mdoja, edhe këtu me mu ma shlirë se so me nonat e veta,
pikrisht se në gjonat personale gjitha ata që mjohet. Dhe kam një përshtype, duke qenë bab i vajzave, e ke këtë njëshmëri me femrat më shumë, a? Dhe do i kursesh, a? A kime i kursy më shumë? Unë du ta them një diçka që kur jëmë pranu në punë në radio televizion të Suedis, më ka pyt shefja cilat kanë qenë trion ratua si adoleshent. Dhe tash po ta them vetem dy, po të them njerën s'po e them. E kam lutë madhin Zot me u bon femër një muaj dit. Për mi përjetu menstruacionet e motrave. Dhe më thonë, atë shumë kam qeni lidhur me motrat e mija, se jam djali vetëm, dhe kuptoj botën, jashtë zakonisht botën e femra, dhe ondra dytë ka qenë gjithmonë mos u martofsha me femrën që e dashuroj. Po, nëse... kjo është e vështirë. Pse mos u martofsha? Po, të regoj se ndosht tani për i grusë tonë. Qërë se këmë bu gabimin. E, bravo. Nëse analizojmë njerëzit që kanë qenë në edicionin e parë dhe dytin, cilë nga karakterët janë në base dikur që të pëlqenë ty më shumë? Sepse duat a di këtë ta kesh më shumë pik dopë, se unë për vete nuk i di banorët, nëse i di banorët mund të atosh. A kesh qenë Gjuli në preferenca tua si karakter, si personaj i Big Brother? Unë mendoj që Gjuli në lojën e vetë, vetëm një gabim e ka bo si pas meje, që për shkak të lojës dëbigut, shpesher i ka kalu limitet, nuk ka Gjuli njëtën reale, ajo e cila ka qenë Big. Dhe unë do doja që njerëzit në Big Brother të mundohen me qenë vetja vetë, por jo mi kalu limitet e vetës dë vetë. Se në momentin që ti del për te limiteve tua, do me thonë, ajo që i ka kalu, do me thonë, Gjuli me lojën e vetë... Po, qëfar gabime, në aspektin sentimental, është dorëzu apo... Në aspektin njërzor ka bërë punë më shumë se që duhet? Jo, në aspektin njërzor asë njërës ka bërë gabim, por në aspektin sentimental, për shembul, lidhja saj e gabush me Brenda Bigut shpesher, i ka kostu Gjulit. Jo të tjerëve, po vetëm Gjulit. Po vetë Gjulit lidhë ma dhejo në të tjertë nuk e në lidhë? Jo, i ka posë dhe disa lidhje kështu prej kornerit, a uton që kësoj... Anglisht që shtojnë si ka hangër shumë, amo... A, Gjuli, si e shek të analizë të bërja milazimi për ty? Atëherë, si që tha dhe Mili, unë vërtet që kam qenë vetvetja edhe jam ajo edhe jashtë që kam qenë dhe mrena me 99% të kohës të Big Brotherit ato 3 mujë e gjyë që kemi qenë me 37 kamera. Pa, ka që këtë gabime të me i masë? Gabimi, nuk mëjme thot që është gabimi, thjesht ka qenë momentare që ku mendu që jasht njerëzit të më shikuj mu shumë të eger, shumë të puntore, shumë të drejt për drejt, shumë vulgane, dhe ishë nështë të du të mi të regua dhe pak që unë jam sentimentale, dimi e pëdashni, dhe kjo ka qenë arsia dhe pse paka shumë edhe aj përqinë njëm që kam qenë vetë më stra mujve që ardhë një qënë, që ndështë të më pëlqej pak fizikisht, u mundova me të regu njerëzve jashtë, unë di edhe me dorë. A i bjen se e përdora dhe ju në këtë rast, Gjulje? E pas ke përdojnë djallë. Nuk e përdojnë se ka qenë përqime të imi, përqime maj madhe dhe ati. E qartë. Nuk është gabim, unë mendoj që momentin e duhur, njeriho që ka qenë ato, ka qenë aj personë dhe unë e thjeshtë e këmë bëhë këtë hapë, sepse unë këmë pot nevoj, edhe publiku ka pot nevoj me po që Gjuli, dimi e dashni, se që jam shumë njeri do. Ajdim banu të e këti sezoni, se kjo kjo më intereson shumë, Gjuli. Ajdim banor Meli, vish një minut, një fejbanorve një gjosht, mu i me thonë që unë kanë thirë gjollë, në jep pak tip sa qysh me konë gjullë. Mos në jep emra, Gjulli. Aj, në jep emra. Ja u pas jep receptin. Shpërndojë, ju mundu mi të regu, sa du të me thonë me konë lidere në shpe. Edhe një të gjosht lidere dhe jesh. Ok. Gjollë, cilin recept i kima të sukses shumë? Receptin e piteva të Big Brother. Gjulli? Unë i kam të dyat super të sukseshëm, përshpa jam të dyat top për momente. Edhe kjo ka qenë pika jote dopt karshime që ke qenë qik moderne, edhe ke ditë me bu me hongër, edhe këti ka gërshetu mirë. Por, analiza e zekës blendere diko, por a i din banorët e si vjetë? Unë me ndëjtë? Po, po këthejm pak e studio, Gjulli, rritë të lutëm linë. Unë, shikoni, mësë pari
e kam mësuar nga jeta, përvoja, që sekreti punës është top sekret. Jo, më sa i thuaj, po e din, kështu, parimisht, ide. Edhe te puna që u spekulu shumë për punën a dojem, as dojem, unë isha tash në Berlin, për shembul edhe u takova me plot miq, edhe me Arbona Osmanin, edhe me plot dhe nuk ja kam thonë asni njeriu, asni gazetari që dojem. Unë i njof pjesën dërmuse të atyre që dojem, në Big, edhe befasi ka shumë. Ka shumë befasi. Sa do është mulirë të kjo kjesa, shnjavon i pyytje, mila i me të sëmoj. Pa tjetër, pa tjetër. Të i dit, e di që i dhe në banort, kush kam i qenë. Të e po që i ki shumë ndime liberale, edhe e folë ato që e mëndon. A mëndon që në këtë vit kam e po seks pi banorve para kamera më Big Brother? Në qovë se nuk do të ketë seks në këtë vit, do hyun e një javu, kështu. Sa te muj me të garantu, A ka me ba? Aja ku më dhonë përgjigje në më gjithë. Gjigja fantastike, ta shëllë mu përgjigje, ma a ka me një që veç ja këmë në se nuk ka, olësa, ka me mes nga opinionisti, do më fusë brenda. Mirë pashë, me i ka. Kaloni mirë. Apo dokën të përshtatë shumë ata banorë, shtë përmja u bo analizën, apo t'jepin material, mi aftushëm që ata jam rraqë. Unë si jam përmja u bo analizën, unë jam përmi thonë opinionet të mija. Pra, ka dikush nga këta njerë që nuk e duran fare? Se shkon nerva, si përse? Njërë absolute jo. Se, shiko, unë muj me të numru me gishta në Shqipërije, në Kosovë, kanë nuk e duroj një. E dyta, pëtët gjithë organizatorët e misionëve, të gjithë moderatorët në Shqipërije dhe në Kosovë, jam base i vetëmi që nuk pësë kush do jetë në studio me mu, dhe kur nuk pranoj me i ditë pytjet. Dhe më honë, janë dy vetë që nuk i pranoj me qenë me ta në studio. Thjeshtë se po dola për bolë ty në pastaj 6 mujës për jetoj orgazmë, ku me dole. Anjeza, kino një pytje për Mirajimin? Nuk kom pytje për Mirajimin, në seriosisht prasë shumë për Mirajimit, se është një showman ashta, edhe pëse unë e kësha posë qefë dhe mrana në shpime po Mirajimin, po që e di që nuk... E kësha pas qef me po mbranda në Big Brother, edhe pse e di që... Nuk jam për mbranda në shpi, zbesa. Edhe pse e di që nuk ishe pështot në shta shumë mbranda në shpi, po që si opinionist, unë veç po pres edhe me posë që ka po bërë. Se mbranda në shpi? Shiko, une kësha përbalu shumë Bigun mbranda, për s'kësha dhon asgjon për publikun, sepse do futësha në botën time të burgut. Kur kam qenë demonstratat e të të nishës në burg, unë e di që ka është vetëmija, dhe në base, kjo do jetë një lehtësim shumë i madhë për mu, për ta kuptu anën psikologjike të banorëve që janë brenda. Po, në vetëmi ke qenë në burg, në Big Brother nuk ime qenë opinionisë. Dakor, nuk jam... Këndë të kesh në kra. Po, nuk jam, beso që ju, po të isha i pa martum, për shembol, në qoftë se do isha, isha futë. Po, si që thamë, nuk jeni opinionisti vetëm, këndë të kesh në kra si opinionist apo opinionist? Ashtë po flitet për njerën, po nuk e di ashtë bon publik. Ose ma shumë kisha pas... Për une, për mu do ishte knaqësi me qenë, do më thonë... Ma shumë kisha pas... Qështë kështë spjegu opinionistën, pa ja dhonë emnë, ose opinionistin? Me një tri fjallë, mi thonë, për qatë personaj, pa e tregu kush është? Tani, shiko, në qoftë se unë dhe partneri ose partneria ime si opinionist nuk duhemi shumë. Në qoftë se ju dy moderatorët nuk duheni, nuk kini kimi, deshton emisioni juj. Moderimi bashkë me një kolegë ose një kolegë, duhet ta dini që ju e respektoni njeri tjetërin, e doni njeri tjetërin dhe komunikoni për mes mimikës. Dhe unë që nuk kam fare gjelozi, unë që kur a folë ma gjatë, unë ju tham moderatorve kur do që shkojnë në emisione, mu më intereson vetëm a mi jep 3 minuta. Nëse unë si tham ato që duat të tham rrët natyre 3 minutave, së më duhet në zhoma? Tim ke posë në intervistë dhe e din që unë jam gjendje me më thonë bëllë mendimin për
30, për 20, për 10 sekunda unë mbyll mendimin. Kështu që unë nuk kam konkurencë të mrapë. Dhe kjo është aftësi televizive, është aftësi e të foljurit. Në qoftë se është ajo zonjusha për cilën po flitet, e unë kam nxjerrë dhe... Por, midis Anitës, Anita Muçaj, Haradinaj dhe Afërdita Paçaratës, me cilën do të kishe arritë në baset për shtatëshe më shumë? Me Anitën kisha dhonë shumë më shumë. Me Afërditën, dyja ti kam shumë gjanë, shumë shoqe, apo kupton, ma merë mendja që njeriu, kur e merë një ofertë për punë, duhet vetë ta pyes veten, se shikoni, një spektakël ose kamera, ka njerëz plot të meqëm, po kamera i nxerë budallë. Pa ditur, ki plot gazetar të pendes, po nuk janë gazetar televiziv. Unë kam pos një kolegë... Që kjo problemi media të unë kam pos një kolegën në Suedi, që ai që e ka dëgju zonën e saj në televizion, u qmend, pa ja kur njëtën e vetë se ka tregu ftyra në ekran. Se e ka ditë që se ha kamera. Sak, dhe kjo është talent, është të dhe kaqë. Su që... Kam po Gjulia, ma kishku si opinioniste? Me Gjulia nuk kisha shku opinioniste. Për një me po them. Se jemi... Paska njerës përveç aty në dhe gjo, a di pse, jo, me Gjulin jemi karakter bajagi njejt, temperamenti njejt, apo kuptan, dhe nuk shkon, une nuk e imaginoj, ishola së më vjetë dikush që atë temperament e karakteri jemi. Ta, personi që e ke në kra, nuk e ka këtë temperamentin e tënë dhe Gjulit, duket jetë personi qetë. Kjo, unë që shtu kësha posë. Po, Amir, një minutë, e pëse unë keftu pronë në emision toni mu bo njëti në emision me hje dhe në moderatore me ty? Podcast është tjetër. Në nuk shkojnë, po, në podcast, për shembul, me qenë unë ti me bo podcast, bojmë mrekulli se unë e dëgjoj. A po kuptan? Edhe aty kena ko so dush. Po, të qështja e opinionistav, beso që është kogja problem, unë e shonë emisionet ndryshme televizive. Nëse ndodh, për shumë shumë shpejt, nëse ndodh një puthje në mes të dy personave të gjinisë njëjtë, brenda Big Brother, fillimisht ta apret dhe e dyta a do të ishte një hap tjetër i madh, pas epizodeve të kalume që i kishëm ku shumë gjera u pranua. Nuk besoj bre që është puthja në i farlojmi se me di që anë lajmë në qëta zhvijet puthë. Nuk përbojnë ashtë i tajmë, po dalë të Gjulli se përdojnë të Gjulli në është të puthë dikosh, po Gjulli së po të regonë kështë të puthë. Gjulli a mu i marë në ekran me të puthë. O, Meli, mos me të po të familjes ma ditë kisha puthë, mos të anjë. Po të familjes kam, po anjëve që a thotë kë lajmë, po së është lajmë o mu puthë një marë? Është lajmë kështë puthë, Gjulli nësot është lajmë. Gjulli, ta bëjmë një lajmë, kështë po të puthë për momentin? A një Gjulli. Gazetari që e kemi në studio ka zbulu si duke Gjulli. Gjulli e ka një dashur, po nuk po të regonë, s'ka lidhje. A një? E një. Ashtë i denjë për Gjulli në dashur i sotë? Unë e Gjulli të veç i kam thonë që po të bone në i farë presion e vështë të regoj prej nga je. Ke baj publike për pa thonë vetë Gjulli. Po për deri sa ka nxjerr foto me të fshije dora ti, shije në kontë ti, besoj që edhe Gjulli vet ka dosh me bo pak publike këtë pjesën që është përjetu një romant. Edhe ka kalëzu që pja puth kontë dhe durët. Jo, vesh pja kop dorën. Një kra po shojmë edhe ne aty. Ha? Gjulli? Shojmë që aty. Mila imi që tashtë e vrejti kraun. Se ka po për zime. A drejtë që dorën një hongë. Ej, kur ka diçka për të treguar, kam i tregu. Që që unë po du me majtë sekretë edhe pak deri sa unë ndihem që jam goti me bo publik. A është Gerti i dashurit, Gjulli? Që që Mili në dashurit. Kush Gerti? Gjulli, a është Gerti i dashurit? Shko i interneti. Gerti? U bloku interneti. Shtoj, Gjulli, Gjulli për diçka mu i mi thonë që ka shumë fat. O, nuk di, ole, mus pëtë një qasë më një atë përgjigje. Okej, të falja Gerti cilë dhe shoftaj, Gjulli. Fajmë derit shumë. Opinionistin e keni kuptuar, prezentuesin e pare keni kuptuar, a do të ketë të dytë prezentues e kam fjallin, dhe a do të ketë të dytë opinionist, do presim në kuatë dëshmonë mësë mire.
Lajm Zeka, kënaqësi të peshëm Kosova Today, suksese pa fund në Big Brother VIP Kosova, me të vërtetë bëhet shefi. Dhe komplimente për frizurën, e ki jashtë zakon jashtë. Tani, për punën me qënë se dule të leshit, e... Për fundu, lajme të kemi. Po, plot njerëz në pysin a i ke flok të tua, apo i ke mjell, unë i kam, do me thonë, flok të mija, këte e kam dorat prej babës dhe nëmës time. Faleminderit shumë zotri Zeka, faleminderit shumë Anjeza, faleminderit shumë Tal, kjo është e tëra saj përket këtij bloku Jehona. Faleminderit Xhulit dhe Redionit, ne takojmë nesër 12:30.